Megjithse ngjeci një qytet i përgjumur, Vulqiza rizgjuar 24 orë. Ca prej të pagjumëve që numërojnë sasinë e kromit në thellësitë nën tokës, e ca prej të pagjumëve që numërojnë në shtëpiorën, me sy nga porta në pritje të një trokitje nga i afërmi i tyre. Kjo trokitje është bërë si sinjal jetë. Edhe pse fenomeni i shpopullimit ka ardhur edhe këtu me ritme të shpejta, sërish pedonalia e qytetit është vendi ku kuvendohet për të përditshmen, e cila vjen edhe ikën po njësoj. Kujtimet rreth punës në minier janë gjëja e fundit për të cilat ata duan të flasin para kamerave. Disa nga trishtimi, ca nga lodhja, të tjerë nga monotonia e më të shumtët nga frika. Dhe e ke shtyrë për 38 vjetë. Po, po, 38 vjetë e këmë shtanë unë. Mëjnë e keshë e këmë shtanë. Bekë më shërëshin. Dhe në 2015 këmë punu minatorë. 38 vjetë e këmë kalu 38 minatorë. Pra gjysmë në jetës ti ke kaluar në tokë dhe gjysmë në tjetër? Në 2015 këmë dalë në pësjet. Moshë në 60 vjeqë. Dhe tani vazhdojnë... Tani... Po në kështu rrugave mi i fjallë, po të kratë punë private. A da ta, he, morë pensionin, 2015 këmë dalë në pensionin 60 vjeqë. Musha 65, mora vitë ka punë, së më shkje pensionin 520.000. Pa shpo pensionin 7. Mora në shpojë këto më dha shteti, më dha në minjera shpojë. Shpojë private, më dha në minjera. Në komunizëm? Në komunizëm, fëllim. Po në demokraci që a fitove? Kur zhan, që fitove? Ja. Su më fitu kur zhan ishë. Ja. Si ishën më mirë minjerat, në kohë në komunizme dhe në demokraci? Ma më në kohë në endehërës. Ma më në kohë në endehërës. Ta një është atëro minjera më, nuk po nëhtë. Ma më dërsh me shovësin ti minjerë nuk është taj më. Nuk është taj, se s'ka siguri, nuk ka problem. Pra pavarësisht se teknologjia është rritur përvërsisht investimeve që bëhen. Ja, ja, për s'ke siguri ma, se nuk dinë se është nëftë, se minjera vetëm grajë poshtë. Në tokë vetëm grajë poshtë, se është delë poshtë në tokë nuk dinë, a delë gësë betona, a delë një gjanë nuk dinë, dhe i vonë, sa më shumë t'i shkërë. Në 2014 në Qirëbra, në në një vitë më raportë, se më zonë fornelit, më zonë fornelit t'i hapë, 10 fornelit me martel, më zonë, e në në një vitë më raportë. Kjo humbu shumë shok në minja? Ja, shok sa dur. Përse i mbaj me në ketë, kanë qanë shumë, si i humë shi të vdekun e përkrashe e shumë spitale. I humë shi dhetë, më shpojnë. O, shi më shepë se. Të rëfyrit e mëse 4 dekadave nën tokë, për të është e vështirë, pasi se cila ditë ka qënë një film i gjiruar më vete, që vazhdonë të te izjatet. A ma vetëm kishim një gjatë se preshim shokun. Kur dilë të shokun i fundë, dishim në natë armër, në pra shansarë. Kur kërë më loshim këtë, gjamu, të dilëshim. Shokun vetëm nuk e leshim galerinë. Ndoste që nuk dilë të shokun i fundë? Po, përkohes dilë të. Nuk dilë si shka. A bra, a bale, shkoshim në agjë. Për pa shokës nuk dilëshim të armër. Mu nëse të më sheshë, i di galerinë, i di këta. Asë këmë frekë, asë këmë problemë, jo. Një pjesë i këmë frekë, unë së këmë frekë. Pra ti ishte bërë galeria si shtëpi? Po, po, si shpo e mrena, si shpo e. Pse fëtër shë së kështë problemë, një i disha rrugë dhe këta. Shokët i bërshë me vetë, shkoshë me punoshit, se ishim di vetë, tre vetë, si u mas puma. Kënë të gjilje, më më ndërritë zemra, për punëtorin e galerisë. Se s'ka dire, e shkja dhe punë përri kërë bukat e minje. Ato talën, që shumë shkona e punë, nuk i di, nuk i di e pasha zotin, nuk i di.